Përshëndetje të dashur teleshikues, ja ku jemi sërish në emisionin shëndetësor Hipokrati. Sot do të flasim për diabetin mellitus. Për më tepër lidhur me këtë informacion, me këtë sëmundje, ne do të kemi të ftuar profesor doktor Florian Toti. Përshëndetje doktor. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Profesor, kjo sëmundje njihet si çrregullim kronik i metabolizmit ton. Çfarë mund na thoni për këtë? Pse quhet e tillë? Diabeti mellitus ose diabeti sheqerit siç njihet në përgjithësi në Shqipëri, ka lidhje me rritjen e vlerave të sheqerit në gjak dhe kjo pastaj ka lidhje direkt me mënyrën e veprimit ose më mirë themi mos veprimin e insulinës. Pra, baza e diabetit është mungesa totale e insulinës, siç ndodh në rast të diabetit tip 1, ku kemi një proces autoimun, shkatrohen qelizat beta dhe rrjedhimisht nuk prodhohet insulina nga organizmi. Dhe në rast e diabetit tip 2 kemi një mosveprim ose një rezistencë ndaj insulinës në periferi dhe në këtë rast organizmi detyrohet të prodhojë më shumë insulin për të kompensuar mosveprimin e saj dhe në këtë mënyrë shtohet oreksi, shtohet pesha dhe futemi në një rrjedh vicioz. Pra, e thënë thjesht kemi mungesën e insulinës në rast e diabetit tip 1 dhe mosveprimin siç duhet në rastin e diabetit tip 2. Si instalohet diabeti tip 2 në organizmin tonë? Diabeti tip 2 është pjesa më e madhe e rasteve me diabet. Rreth 90% e personave me diabet kanë diabetin tip 2, i cili është një diabet që në përgjithësi fillon mbas moshës 40 vjeç, prandaj dhe më përpara quhej diabeti të rriturve, për ta dalluar nga diabeti tip 1, që quhet diabeti i fëmijëve sepse fillonte në moshë të re, por këto koncepte sot kanë humbur. Pra, kemi me diabet tip 2 dhe në moshën 10 vjeçare, ashtu siç kemi edhe raste me diabet tip 1 ose të ngjashme me diabetin tip 1 dhe në moshën 70 vjeçe. Dhe instalimi i kësaj sëmundje fillon gradualisht. Pra, në rast në diabetit tip 2 kemi insulinorezistencën, fillon të rritet glicemia, sidomos glicemia esëll, gradualisht, pra atë që quhet prediabeti, pa u bërë akoma me diabet persone, dhe këto glicemi rritet prodhimi i insulinës, shtohet ushqimi që shoqëron gjithmonë prodhimin e shtuar të insulinës, pra shtohet obeziteti. Obeziteti shton rezistencën periferike ndaj insulinës dhe në këtë mënyrë kemi një rritje graduale të glicemive dhe një lodhje të qelizave beta që prodhojnë insulinën, duke çuar pastaj në instalimin e diabetit dhe gradualisht me kalimin e kohës edhe mundësinë më të pakët të mjekimit me tableta dhe nevojën për të shtuar në terapi insulinën. A mund të themi se kemi një epidemi globale të personave me diabet tip 2? Patjetër. Sot diabeti po shtohet. Edhe diabeti tip 1 po shtohet në botë, por shtesa është 1, 2, 3% në vit. Ndërkaq që në rast e diabetit tip 2 kemi një rritje galopante të shifrave të diabetit. Për shembull, nëse shikojmë tabelën këtu, shikohet që në botë në vitin 2017 ishin 425 milion persona me diabet. Në një studim që është bërë nga vitet 90, ishte menduar që në vitin 2025 në botë do të kishte 330 milion persona me diabet. Pra ne sot jemi në vitin 2017 dhe këto shifra janë të kaluar me gati një herë e gjysmë. Edhe në Shqipëri, në vitin 2005, kur kemi bërë një studim të parë, në Shqipëri kishte rreth 30.000 persona me diabet. Shifrat e fundit të vitit 2017, flasin për 70.000 persona me diabet të trajtuar, pra që marrin medikamente me rimbursim. Dhe nuk duhet harrojmë që ka një numër të madh personash që janë me diabet dhe që nuk e dinë akoma që janë me diabet, ose janë me diabet dhe janë jashtë skemës së rimbursimit. Pra, shifrat reale duhet jenë më të larta se kaq. Po cilat janë shenjat dhe simptomat e diabetit tip 2? Shenjat e diabetit si tipi 1, si tipi 2 janë të njëjta. Pra, është një triad e famshme e cila përfshin poliurin, pra urinimin e shpesht, polidipsin ose etjen e shtuar, se janë dy elemente që shkojnë bashkë këto, domethënë urinimi i shpesht vjen si pasojë e eliminimit të glukozës në urinë. Dhe personat me diabet urinojnë shpesh, sidomos një nga shenjat është që ngrihen natën për të urinuar. Prandaj dhe është më e rëndësishme sepse shoqërohet dhe me lodhje gjatë ditës, duke qenë se nuk arrin që të flen sa duhet. E shoqëruar kjo pastaj me etjen e shtuar, sepse duke qenë sheqeri i lartë në gjak, këta persona kërkojnë që të konsumojnë lëngje dhe për fat të keq, sidomos në rast të diabetit tip 1, për lëngjet që konsumohen janë lëngjet e ëmbla dhe këto bëjnë pastaj që të rritet edhe më tepër glicemia. Dhe një shenjë tjetër, sidomos në rast të diabetit tip 1 më tepër, kjo është oreksi shtuar
i shoqëruar me rënje në peshë, sepse organizmi ushqimin që merr nuk e konsumon, po eliminon nëpërmjet urinës. Doktor, kemi një terminologji të re, diabet apo obezitet. Pse kjo terminologji? Është një term që përdoret të paktën këto 10 vitet e fundit, diabezitet. E para njëherë sepse po shohim një endemi të diabetit tip 2 dhe të obezitetit. Dhe shpesh këto janë të shoqëruar. Rreth 80% e personave me diabet tip 2 janë edhe me mbi peshë ose obez. Dhe baza fizpatologjike të dyja këtyre sëmundjeve është e përbashkët. Të dyja kanë në bazë insulinorezistencën dhe si pasojë e kësaj shtimin në peshë. Por nuk duhet harrojmë edhe diçka tjetër, që është obeziteti që shton diabetin, nuk është diabeti që shton obezitetin. Pra ne pak kemi pacient me diabet tip 1 që bëhen obez, por kemi shumë persona obez të cilët bëjnë diabet tip 2 gjatë kalimeve të viteve. Dhe pikërisht kjo është arsyeja. Dhe këtu është pjesa që ne kemi diskutuar dhe vazhdojmë ta përsërisim vazhdimisht, që duhet të parandalojmë obezitetin, që të parandalojmë dhe diabetin tip 2. Pra duhet të paksojmë kalorazhin, duhet të shtojmë aktivitetin fizik, të bëjmë një mënyrë jetese më të shëndetshme, në mënyrë që të kemi më pak raste me diabet tip 2. Doktor, shpesh kur flasim për diabetin, vëmendja fokusohet gjithmonë më tepër tek shkaktarët. Por sot emisioni Hipokrati, stafi i saj do të japë një përgjigje lidhur me komplikacionet. Për më shumë le të ndjekim gazetaren ton Kristi Kongo. Një nga komplikacionet e mundshme të diabetit të pakontrolluar është edhe retinopatia diabetike. Doktor Qafa, ju lutem, çfarë është retinopatia diabetike, si shkaktohet dhe a çon në verbëri ky komplikacion? Fillimisht do doja t'ju falenderoja që preket një temë kaq të ndjeshme në këtë muaj të sensibilizimit ndaj sëmundjes së diabetit dhe do të thoja që sëmundja e diabetit, ashtu siç prek shumë organe, të cilat japin një lloj sëmundshmërie dhe invalidizimi goxha të lartë ndaj pacientëve që vuajnë me diabet, dhe syri është një nga këto organe që preket shumë. Prandaj dhe rekomandohet që fillimisht të bëhet për diabetikët e tipit të dytë, të bëhet një konsult që në momentin e diagnozës së diabetit, sepse siç e dim, shumë pacientë vinë mbasi janë diagnostikuar me diabet, mbas shumë vite që diabeti mund të ketë qenë dhe i fshehur, dhe normalisht që në këto pacient ndryshimet e enëve të gjakut dhe rrjedhimisht retinopatia diabetike mund të ketë filluar tashmë. Prandaj bëhet një konsult e parë, e cila normalisht diagnostikon apo përjashton ndryshimet në sy. Retinopatia diabetike, kuptohet ka stadet e saj, është shkaku kryesor i verbimit legal për moshat adulte në gjendje pune, pra për grup moshën që mund të punojnë. Dhe ky është një shkak dhe pikërisht për invalidizimin e kësaj grup moshe. Mënyra e trajtimit është vetëm me lazer apo ka edhe mënyra të tjera? Lazeri ka qenë metoda standarde deri para pak vitesh për trajtimin dhe parandalimin e komplikacioneve serioze që çojnë edhe në një ulje shumë të madhe të rënd të shikimit. Mirë po, vitet e fundit janë paraqitur ose kanë dalë trajtime të reja, kryesisht në formën e injeksioneve në brendësi të lëngut të syrit, vitrozit, pra në brendësi aty ku dhe faktorët që shkakton ishemia ose ndryshimet e enëve të gjakut janë dhe më të mëdhaja. Doktoresha, cili është mekanizmi që dëmton veshkat nga diabeti? Nefropatia diabetike është një komplikacion mikrovaskular i cili shfaqet tek pacientët të cilët janë prekur nga diabeti mellitus tip 1 ose tip 2. Pra e thënë ndryshe, me fjalë më të thjeshta, nefropatia diabetike është dëmtimi i veshkave si pasojë e diabetit mellitus. Në bazë në themel të kësaj patologjie qëndron hiperfiltrimi glomerular, si pasojë e vlerave të larta të glicemisë tek ta pacient. Vjet re edhe dëmtimi i tubulit renal nga reabsorbimi i shtuar i natriumit. Më vonë në faza më të të sëmundjes kemi shfaqjen e mikroalbuminurisë, e cila është toksike për tubujt renal, dhe në këtë mënyrë ajo çon në një progresion më të shpejtë të sëmundjes dhe dëmtim më të madh të veshkave.
Sa përqind të rasteve kemi të prekur nga kjo patologji? Jo të gjithë pacientët të cilët janë të prekur nga diabeti mellitus komplikohen me nefropati diabetike. Nga studimet e kryera dhe nga të dhënat statistikore rezulton se rreth 30 deri në 40% e pacientëve diabetik janë të komplikuar me këtë patologji, me nefropatin diabetike. Në fazat fillestare, në 2 fazat e para të sëmundjes, është thuajse e pamundur që të diagnostikohet sëmundja. Sëmundja bëhet e diagnostikueshme në fazën e mikroalbuminurisë. Në këtë fazë është evidente prania e albuminës në urin, e cila mund të diagnostikohet shumë thjesht nëpërmjet një analize urin komplet, ku vjet re prania e albuminës në urin. Më pas, në fazat e mëvonshme, ku sëmundja ka avancuar, kemi shfaqjen e shenjave klinike. Pacienti ka edema, ka ëndje të këmbëve, ka gjithashtu rritje të vlerave të azotemis, të kreatininës, në të gjithë shenjat e sëmundjes renale kronike, shoqërohet me anemi, me rritje të vlerave të presionit arterial, me ulje të kalciumit, të vitaminës D, me rritje të fosforit, janë të gjitha shenjat klinike që shoqërojnë edhe të sëmurët e tjerë me sëmundje renale kronike. Në pas të këtyre shenjave klinike diagnostikohet, po, bëhet vlerësimi i pacientit në stadin e 4 të sëmundjes. Ndërkohë, rreth 15% e këtyre pacientëve të cilët janë të diagnostikuar me nefropati diabetike ka nevojë për trajtim me terapi renale zëvendësuese, sepse ata janë në fazën e insuficiencës renale kronike, ku veshkat thuajse nuk funksionojnë. Dhe mënyra e duhur e trajtimit është hemodializa, dializa peritoneale ose transplanti renal. Doktor Hajro, sot do të ndalemi tek sëmundja e arterieve koronare nga diabeti. Si bëhet vlerësimi i rrezikut kardiovaskular? Diabeti vetë është një nga faktorët e rrezikut më të fortë për sa i përket sëmundjeve arterieve koronare. Normalisht rreth 70-80% e njerëzve me diabet vdesin për shkak të problemeve kardiake ose sëmundjeve kardiake. Nga këta 3 në 4 veta vdesin vetë për shkak të sëmundjeve koronare. Domethënë është një faktor rreziku shumë i shprehur në pacientët me diabet. Arterioskleroza vetë është një nga komplikacionet makrovaskular që ka diabeti. Shpesh për shkak të insulinës, mungesës insulinës ose mos përdorimit mirë të insulinës nga organizmi, shihen edhe faktorët e tjerë të rrezikut, që është hiperlipidemia ose kolesteroli i lartë, është obesiteti, mund të jetë edhe hipertensioni. Kështu që trajtimi të gjithë këtyre faktorëve të rrezikut na sjell edhe një trajtim më të mirë ose një ulje të rrezikut që këta pacientët me diabet kanë për sa i përket sëmundjes koronare. Doktor, cili është ky plan trajtimi? Diabeti shkakton edhe neuropati ose dëmtim të nervave të gjithë organizmit. Dhe normalisht tek pacientët që janë me diabet nuk është se presim të njëjtat simptoma kur ka sëmundje koronare si një pacient tjetër që nuk është se ka diabetin. Për shkak se janë të dëmtuar nervat, pacienti që është duke kaluar një infarkt, ndonjëherë mund të mos ndjejë asnjë. Kështu që çdo pacient që është me diabet, normalisht kur ka një dhimbje tipike ose atipike të gjoksit, duhet kontrolluar. Të gjithë pacientët që kanë ndryshime tek EKG-ja, pacientët që janë me diabet dhe kanë ndryshime tek EKG-ja, duhen të kontrollojnë për sa i përket sëmundjeve koronare. Çdo pacient që është me diabet dhe ka bërë një jetë sedentare deri tani, dhe që është mbi 35 vjeç, por që do fillojë një aktivitet fizik, qoftë palestra ose qoftë një aktivitet fizik më të shprehur se sa normalisht, duhet të bëjë një kontroll. Gjithë ata pacientët që janë me diabet dhe kanë një faktor rreziku tjetër që mund të jetë hipertensioni, kolesteroli i lartë, duhanpirja, jeta sedentare, patjetër duhet të bëhet. Doktori Shirena, cilat janë dëmtimet në lëkurë që shkakton diabeti dhe cilat janë infeksionet më të shpeshta? Atëherë, dëmtimet apo çrregullimet në lëkurë që shkakton diabeti janë shumë të shpeshta. Sot nga statistikat është vënë re dhe është parë që këto dëmtime mund të hasen në 70 deri 80% të rasteve të personave me diabet. Pra janë çrregullime që hasen shpesh. Këto lloj çrregullimesh ne mund t'i grupojmë në 3 grupe të mëdha. Janë çrregullime të tipit infeksioz, pra infeksionet e lëkurës, ku këtu do t'i përmendim me radhë që nga infeksionet mikotike, ato bakteriale, por edhe nga infeksionet të tjera, të cilat mund të jenë spitalore ose jashtë spitalore. Kemi çrregullimet e tipit inflamator,
para një grup sëmundjes që jo domosdoshmërisht takohen vetëm tek personat me diabet, por që janë më të shpesh në këtë grup personash, dhe kemi pastaj edhe çrregullime të tjera të lëkurës të tipit të kserozës apo tharjes, që shoqërohet me kruari dhe shqetësime të tjera për pacientët diabetik. Pra infeksionet mikotike mund t'japin trashje të strukturës së thonjve, zverdhje të tyre, qoftë në thonjtë e këmbëve kryesisht, por edhe në ato të duarve. Doktorisha, ka keni ju një plan trajtimi për t'i parandaluar këto dëmtime në lëkurë? Po, plani më i mirë i trajtimit është edukimi i pacientëve. Dhe kjo luan një rol shumë të mirë dhe të madh për pacientët diabetik. Është shumë i rëndësishëm higjiena e përditshme. Një nga çrregullimet edhe ndërlikimet më të mëdha të diabetit është ajo që njihet me emrin këmba diabetike. Çfarë është kjo? Është hapja e plagëve në pjesën e këmbëve, që vjen qoftë për çrregullime të vaskularizimit, pra lëkurat në persona diabetik për shkak të ndryshimit të enëve të gjakut nuk arrin të furnizohet mirë. Dhe për këtë arsye, një lëkurë që nuk furnizohet më mirë me gjak është më e ndjeshme karshi traumave, karshi infeksioneve. Nga ana tjetër, ne kemi dhe një lloj çrregullimi që quajmë neuropati në personat diabetik. Çrregullimet e mbaresave nervore, ulja e ndjeshmërisë bën që persona diabetik, nëse le të themi veshin për shembull këpucë jo të përshtatshme, nga traumat e vazhdueshme në të njëjtën pikë mund të shkaktojnë ulçera ose hapje të plagëve në lëkurë. Dhe kur mbivendoset pastaj edhe pjesa e infeksionit, kjo bëhet një problem shumë i madh për t'u trajtuar. Pasi kemi ndjekur gjitha problemet e mundshme që shkaktohen nga diabeti, doja ndaleshin për ta mbyllur këtu insertin ton tek çështjet psikologjike tek diabetikët. Cilat janë ato? Diabeti është një sëmundje që në vitet e fundit ka ardhur në rritje, numri i të smurve me diabetik, por për më tepër është ulur edhe mosha e pacientëve që preken nga diabeti. Diabeti është një sëmundje që shumicën e rasteve mund të jetë për shkaqe familjare gjenetike, por gjithashtu ndikon edhe mënyra e stilit të jetesës, që do të thotë kequshqyrja ose mungesa e aktivitetit fizik. Roli psikologut tek pacientët e prekur nga sëmundja e diabetit është një rol kryesor, sepse e ndihmon pacientin diabetik të ketë një mënyrë jetese më të rregullt dhe sipas parametrave që një mjek i përcakton, që do të thotë eliminimin e ushqimeve të dëmshme për shëndetin, i jep suport dhe e ndihmon, që do të thotë e ndihmon në stimulimin e aktivitetit fizik që pacientit i duhet. Stresi është një faktor kryesor te pacientët diabetik, sepse sistemi nervor i organizmit të njeriut jep komanda tek dy hormonet kryesore të stresit, që njihen si epinefrina dhe kortizoli. Këto dy hormone ndikojnë bëjnë mëlçin, japin komandën mëlçisë të prodhojë më shumë glukozë. Që glukoza është sheqeri në gjak. Dhe në qoftë se një pacient minimalizon ose mban në kontroll stresin në organizëm, atëherë ndihmon gjithashtu edhe nivelin e glukozës në gjak.